Ish-kryeministri Serbisë Zoran Zhivkoviç akuzon presidentin aktual Aleksandër Vuçiç se ka tradhtuar interesat e Serbisë në lidhje me Kosovën. Duke I njohur atë si shtet në presionin e Perëndimit, ai thotë se Vuçiç ka bërë një marrëveshje me Francën dhe Gjermaninë për të zgjidhur çështjen e Kosovës në këmbim të përfitimeve personale dhe politike. Vuçiç është një mashtrues I madh I cili pretendoi se mbroj Serbinë dhe identitetin e saj. Por në fakt I ka dorëzuar Kosovës të gjitha të drejtat dhe simbolet e saj. Ai lejoi që Kosova të ketë targat e saj në Serbi, ndërsa serbët në Kosovë duhet të heqin ato. Ai u nështroi të gjithëve dhe ata e tolerojnë atë për sa kohë që ai vjedh në zgjedhje, në investime dhe në çdo fushë tjetër, por I ka dhënë Kosovës atë që kërkon. Ka deklaruar ish-kryeministri I cili qeverisi Serbinë nga viti 2003 deri në vitin 2004. Zhivkoviç shton se Vuçiç që ka pranuar Kosovën si shtet që nga viti 2013, por ai gënjen veten dhe popullin se nuk e ka bërë këtë. Lista e tij serbe ka marrë pjesë në zgjedhjet në Kosovë për 10 vjet me radhë. Deputet e tij kanë zënë vetë në parlament dhe institucionet e Republikës së Kosovës dhe kanë marrë pjesë në inaugurime dhe ceremoni ku është kënduar ose dëgjuar himni I Republikës së Kosovës, tha Zhivkoviç.